Gjuha dhe kultura shqiptare në diasporë është titulluar takimi organizuar sot në Universitetin e Shkodrës Luigj Gurakuqi. Elinda Dibra, pedagoge e letërsisë, u shpreh se përmes këtij takimi kërkojnë që universitetet të krijojnë ura lidhëse me institucionet jashtë vendit ku zhvillohet gjuha shqipe dhe ruhet identiteti jon kulturor. Është një aktivitet i realizuar nga Universiteti i Shkodrës në bashkëpunim me Qendrën e Përbotimit të Diasporës në Tiranë dhe Drejtorinë Arsimore. Është në vazhdim e lëndës identitet dhe multikulturalizëm, por sot ka një shtrirje më gjerë. Ne kërkojmë që Universiteti i Shkodrës të krijojë ura bashkëpunimit me gjitha shkollat dhe institucionet si motra jashtë vendit ku zhvillohet shqipja dhe ruhet identiteti jonë kulturor. Synimi jonë kryesor është studentët tanë të banë ambasadorët të kulturës në mbar botën dhe ato të lidhin ura bashkëpunimit së bashku me ne me këto institucione ku zhvillohet dhe mësohet gjuha shqipe. Në dëshirojmë që studentët të jenë të shkojnë atje, të bëjnë praktika mësimore dhe ne të jemi në kontakt dhe lidhje së bashku me këto institucione. Mimoza Hysa, përkthyese dhe shkrimtare, në fjalën e saj përshëndetëse tha se duhet të ketë një vëmendje më të shtuar ndaj diasporës. E gjej shumë të rëndësishme që të ketë një vëmendje të shtuar ndaj diasporës. Pse është e rëndësishme dhe pse unë e kam ndier të rëndësishme të kemi një komunikim sidomos me universitetet që kanë degën e gjuhëtësisë, mësuesisë, edukimit, sepse ne të gjithë jemi subjektet e diasporës pak a shumë. Jemi jetojmë në një kohë lëvizshmërie të jashtëzakonshme. Jam e bindur që secili prej jush ka në familjen tuaj njerëz që jetojnë jashtë, ashtu si nxënësit nesër mund të jenë ata që mund të migrojnë dhe mund të ngrejnë pyetjen nëse mund të përdorin diplomën që kanë të mësuesisë, të gjuhëtësisë në vendet ku migrojnë. Në këtë takim të zhvilluar morën pjesë pedagog dhe student të Universitetit të Shkodrës, ndërkohë që takimi u zhvillua online për ata pedagog të cilët nuk ndodhen në Shqipëri.